Zëvëror të vendit, ende nuk ka një të dënuar për këtë rast. Dhe a rrin institucionet në vlerësimin tuaj të menaxhojnë eventualisht një kaos që nuk ka munguar. Ne e kemi parë që serbët janë të gatshëm, janë aty për treguar çdo herë. Dhe ne a mund t'i menaxhojmë situatën, sepse edhe në rastin e targave u dash kfori të ishte ndërmjetësuesi për të qetësuar situata. Personi i burgosur sot është një ndërqata që për i përmenum, që ka bo vepra të tila kriminale atëherë dhe ma përpara tjera. Prandaj, kur t'i vjen koha dhe kur mujnë mu realizua joj, ata kanë edhe lista tjera tjera emnav, që kanë me tentue me i burgose dhe me avutan. Por, në krejt këto ndodhi, krejt këto situatat jashtëzakonshme të konfliktuose që ndodhen, mos thëm lufte, pjesëmarrje kanë të mdhejt e servis, edhe njerës paramilitarë që sikur emnat arkonë, Radojqiqat e Krejqit atjerë, që Veselinovicat e tjerë, prandaj këtu pëmerë pjesë thuje krejt shteti i servis me urdhët e tyjnë e krejt. Por, e thash pak ma parë, ndërkëmtar të krejt e dinë se këfori, nëse është aty nuk është veç ushtarak, po kanë edhe shërbimet se krejt e krejt edhe frymarrjet e tyjnë që 23 vjet që ushtrojnë ato veprime aty, i dinë dhe i njohin. Por, ata nuk përdojnë tash me dalë dhe me konkret kontra i servise, sepse situata Rusi-Ukrajin është zhvillim e siper, edhe ka tendenca që me këthy edhe me konë pak ma të butë me Serbin, deri sa të bindin, e koha do të tregojnë që shumë shpejt edhe Rusia ka mu shkatru. Unë me ndimi jam, o vlerësimi jam. E tani Serbia tani ka me bolshimet e mdo dhe... Vetëm, a është kjo momenti për këto veprime verime, që nëse ju vetë po e pranoni pra që ndërkomtarët një farmyre po e marim pak me të mirë Serbin? Po e marim për të mirë për me realizua marveshin e Ohrit, që aje marveshë është shumë e rëndësishme për dy palët, edhe po u realizua aje marveshë do të ndodhë pajtimi, do të levizin gjithë në Evropë, kretë Balkani e tjera tjera, do të ndodhë investimet dhanë në Kosovë, besa për i sëllën Serbive, sidomos...